Marcelita Donasio këtë mëngjes, një vizitë që ka bërë në Muzeun e Shkencave të Natyrës, që pak flitet për të në Shqipëri, por që në fakt duam të dim se cilat janë gjallësat që jetojnë aty, se cilat janë ato specie të cilat kanë arritur të zhduken dhe të tjera ato cilat rrezikojnë zhdukjen e tyre. Për më tepër ndiqni këtë vizitë. Ndodhemi sot në Muzeun e Shkencave të Natyrës dhe kemi vendosur që të bëjmë këtë vizitë për të kuptuar më shumë nga sa përbohet flora dhe fauna jon. Por më shumë ndjekim intervistën. Ndodhemi brenda muzeut dhe jam në sektorin e gjallësave në New York, siç e shikoni edhe nga pamja, këtu kemi një balen, por gjithashtu jam edhe me laborantin e këtij muzeu, që është zoti Ervis Loçe. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje. Do ta nisja intervistën me pjesën si është ndërtuar ky muze. Tërë muzeu, historiku muzeu daton qysh prej vitit 1943. Me biologën e parë femër që neve kemi pasur, në cila është Sabiha Kasimati, dhe tashmë dhe vetë muzeu tonë, institucioni, mban emrin e saj, në ndër të saj. Ka qenë, thash, ideatorja, dhe më pas, në 49, është hapur për herë të parë si muzeu. Çfarë mund të më thoni diçka edhe për sektorin ku ndodhemi, siç është dhe kjo balen që është gjetur? Është gjetur në ujrat tona? Pa tjetër. Është fat për ne, pasi shumë vëndet të rajonit nuk e kanë një gjallës të tilë, por fat mirësisht neve e kemi. Kjo është një balen e tipit kashaloti, e cila është, ka qenë një po e quaj familje prej 8 individësh të cilat kanë humbur sensin e orientimit të tyre, pasi nuk janë gjallësat të ujrave tona. E ka humbur sensin e orientimit si familje dhe më pas janë futur në detin me zdhe, ku kanë ndjekur varkat e peshkimit tonat dhe kanë ngecur në cektirat e detit Adriatik në Durrës. Dhe më pas kanë ndodhur fatkeqësi në to dhe kanë ngordhur. Ka qenë një individi më i vogël i këtij grupi balenash, i cili është mundur të manipulohet dhe të përgatitet për në muze. Në vitin 2016 me këtë individ balene, ne kemi qenë në Bienalin e Venecias dhe kemi marrë çmimin e parë për specie. Unë shoh që ne kemi dhe disa gura ose korale apo dhe guacka këto. Këto janë një pasuri e jonë? Atëre, një pjesë e mirë e këtyre që juve sa po thadë është pjesë e gjallësave tona ujore detare, por një pjesë edhe jo. Janë turime që janë bërë muzeut. Janë një qelizor, janë sfungjer, janë korale, të cilat një pjesë e mirë thash janë të vendit tonë, dhe më uniku i vendit tonë është korali i kuq, që tashmë fatkeqësisht është shumë i rrallë dhe prezenca e tij, nëse e hasim jemi me shumë fat nëse e hasim në ujrat tona. Kush është korali i kuq në këtë? Korali i kuq është pikërisht individi një gjallësa. Këtu jemi në sektorin e shpendve? Pikërisht futemi në sektorin e shpendve, ku i kemi të ndarë në dy dhoma, po e quaj, në shpendët e habitateve ujore dhe në shpendët që preferojnë habitate toksore. Kush është më e veçanta tek habitati ujor? Shqipëria me habitatet e veta paraqet një rëndësi goxha të madhe për botën e shpendëve, ku deri tashmë të njohura për Shqipërinë kemi rreth 340-350 lloje të shpendëve, por që akoma janë në konfirmim disa lloje të reja, ndër më të rallët dhe atë që neve e kemi dhe si etalon të vendit tonë është pelikani kaçurel. Kemi edhe lejlekët, lejleku i zi siç po e shoh këtu. Lejleku i zi është tepër i rrallë për Shqipërinë, por fatmirësisht akoma neve kemi në vendin tonë. Më i zakonshmi është lejleku i bardhë, por që edhe ky nuk është se ka një popullat shumë të madhe për Shqipërinë. Diçka e veçantë ka ndodhur këtë vit me vitin që lam pas në Shqipërinë, pasi kishim një koloni shumë të madhe të flamingove,
në lagunën e Nartës, me rreth 6000 individ, në mos gaboj, nga shifrat që... Ne kemi dhe këtu flamingo në fakt. Po, kemi dhe një flamingo. Është e veçantë flamingo sepse merr disa ngjyra rozë, edhe kjo ngjyrë rozë është vetëm fal dietës së tij ushqimore. Në New York janë goxhatë të bukur, jo se ata të habitateve toksore nuk janë të bukur, por kanë ngjyrat, kanë sqep shumë më të veçantë, pasi edhe sqepi dikton dietën në mënyrën e tyre të ushqyerit. Për shembull kemi sqep lugën, e cila çafka e ndryshme. Sqep luga ushqehet, është shpend baltake dhe ushqehet duke rrëmuar në balt. Ndaj dhe ka atë lloj sqepi. Të tjerët kanë dhe tjetër sqepi. Kemi sqep bizën, e cila është tepër e veçantë, po ta shikosh ka një sqep shumë të bukur, e cila e fut edhe kjo sërish sqepi në balt për të ushqyer. Që është kjo këtu? Është këtu. Kjo këtu që është? Ky është një kredaraku i madh, mashkulli edhe femra. Deja të them që në botën e shpendëve, jo gjithmonë, por në pjesën më të madhe të rasteve, mashkulli është gjithmonë më i bukur se sa femra. Kalojmë te sektori i shpendëve të tokës. Ku është më veçantë i shpendëve të tokës që ju keni në këtë muze? Unë e kam për zemër grupin e zhgapave tek shpendët po e quaj toksor. Që është këtë grupi këtu? Tapitateve toksor. Shpendi dhe dikur neve kemi pasur 5 lojet të zhgapave në Shqipëri, por fatkeqësirë sot kemi vetëm një. Dhe zhgapën më të vogull, që është kali i qyqes. Kali i qyqes, njerë që bëhet shift, e kalon gjithë jetën e vetë me atë partner, ose në qovë se një nga partnerët respektiv ndron jetë, partneri tjetër sërish e ngrysë jetën në vetëmi. Por rënjen më të madhe, rënjen drastike të popullatës e tyre, e patën gjatë sistemit komunist, ku popullata e ujku du bëhë shumë problematike për Shqipërinë, dhe morën një nisëm helmatisje në të gjithë teritorin e Shqipërisë. Aty ndodhi edhe rënja e popullatës së tyre. Pasi, unë thash që i kam për zëmër, sepse ndryshe janë quen sanitarë të natyres, pastrues të natyres, dhe janë gjalesat cilat u shjenë vetëm me gjalesat të ngordura. Dhe një gjales e ngordur është një burim infekcioni për të gjitha gjalesat tjera, për ambientin. Këto bëjnë të mundur heqen e kësaj vatre infekcioni. Dhe më ndër një tjetër individ shumë i veçantë, është pikërisht ky korbi këtu, i cili është ekzemplar i parë që neve kemi në muze, që daton prej vitit 1949, vetëm një vit pas hapjes e muzeut. Pasa kemi dhe krijesat e tjera, kemi dhe shpendët e vegjel në fakt. Këtu jemi në sektorin e shpendëve egzotik dhe nuk kuptohet që nuk janë gjalesa të vendit tonë, por ky është një koleksion i cili është dhuruar muzeut nga Kisha Jezuite e Shkodrës. Ky koleksion që është dhuruar nuk konsiston vetëm tek shpendët egzotik, por edhe tek disa nga koralet apo një qelizor të tjerë që neve kishim në pavionin e parë, apo dhe gjitarë si puna majmunëve që sërish nuk janë të vendit tonë. Këtu jemi në sektorin e gjitarve. Në sektorin e gjitarve, ku deri më sot të njohur në Shqipëri janë 92 lloje të gjitarve, dhe 1/3 e tyre e zënë vetëm lakurisë e natës. Tek gjitarët mund të përmendim dhinë e egër, e cila sot paraqet një popullat me një numër shumë të ullët,
por gjithmonë në rrimë këmbje. Vuran re që ne kemi dhe macën e egrë, kemi dhe... Macët e egrë. Macët e egrë kemi dy loje të felinëve në Shqipëri, ku është macët e egrë, e cila shpesherë mund edhe të ngatrohet me macët shtëpjake, por në simbolin e vëndit ton, mund të quaj, është rëqebulli Balkanit, është në familjen e macet, por me madhësin gati-gati të një ujku. Vazhdojmë të kemi akoma? Fatmirësisht kemi akoma rëqebull në Shqipëri, por me një popullat tepër të ullët, me një numër shumë të vogull të individve, pasi janë gjallesat të cilat kërkojnë një qetësi dhe një edhe mbi të gjitha pyje të vjetër. Janë tepër të veçantë, janë dy lloje të rëqebullit në Europë, por që ky është i veçantë pasi gjendet vetëm në Ballkan. Dhe në një mjedis ku kemi rëqebull, nuk mund të gjejmë ujë. Dhe në një mjedis që ka ujë, nuk mund të gjejmë rëqebull, pasi asnjëherë me njëri tjetrin nuk e miksojnë territorin e vet. Dhe është një ndër të vetmit mishngrënës i mirëfillt, që ushqehet vetëm me mish dhe me prenë që e vret vetëm ai, dhe nuk arrin të ushqehet me një gjallëse tjetër të cilën mund ta gjej të vrarë. Këtu kemi edhe një fok, apo jo? Po, është foka e mesdhellë, quhet, dhe është sërish si një specie tepër e rrallë, ka qenë te për prezente në vëndin tonë dikur, por si punë e koralit, ka ndodhur edhe me fokën, ku prezenca e shtuar e njeriut ka bërë që tashmë kjo të largohet nga vëndin tonë dhe të orientohet drejt brigjeve të Greqisë. Këtu jemi në sektorin e fundë dhe në katë të dytë muzeut, që përbohet nga amfibës aty, apo ja? Me ngjitje në katin e dytë, në shfaqen peshit fillimisht, dhe më pas kemi amfib, reptil dhe insektet. Dhe breshka më e madhe që ndodhë në dytë. Dhe sërish, do më thënë një gjales tepër e madhe dhe shumë e rallë, është edhe breshka ujore, detare, e cila sërish nuk është e vëndit tonë, por është kapur në vëndin tonë. Edhe kjo si puna balenës në mënyrë asesore ka hyrë në detin tonë dhe ka ngecur në rjetat e peshkatarve. Është e veçantë thash në lojnë e vetë, pasi nuk kemi thash më një shguall, një koras të kësaj breshke, por është breshk lëkurore. Është tepër e veçantë, tepër e rallë. Është një nga breshkat më të mëdhaja detare që sot ekzistojnë. Kemi dhe dy lojt të tjera të breshkave detare që neve i kemi. Me shpeshta është loj kareta-kareta, ku dy vitet të shkuara, neve kemi dhe folenizimin për erë të partë të saj, dhe qeljen e rreth 60 të vegjilve, dhe një bresh tjetër pak më të vogël, Kelonia mida, se cila është më pak prezente në vëndin tonë. Duke vazhduam më pas dhe me gjarëprind, ku kemi rreth 16 loje, ku nga 16 loje, vetëm 4 janë helmues të drejtë për drejtë, që janë familja e viperave, dhe vetëm njëra e cila është helmuese më rrezikshme, që është vipera me bri. Jo se gjarprindet e tjerë nuk janë helmues, por nuk janë helmues të drejtë për drejtë. Pjesa më e madhe e tyre janë mbytës. Besoj se këtu i vjen te fundi i vizitës tonë në muze. Unë i falenderoj shumë që bët këtë raportazh me ne dhe ju uroj më të mirat. Faleminderit juve.